Përshëndetje miq. Sot do t'ju tregoj disa sekrete të pathëna të trojeve shqiptare, por të hidhura. Ishte viti 1993 dhe një ish zyrtar komunist, tashmë duke qenë demokraci, tregoi një histori të çuditshme. Ja tregoi një miku të tij, një mjeku. Historia më ka mbetur në kujtesë sepse është një nga ato histori që kemi zbuluar gjatë periudhës së kërkimeve të mistereve dhe enigmave në trojet shqiptare. Është një nga ato histori që më ka mbetur në kujtesë dhe më ka drithëruar shumë, dhe tani po ja u tregoj. Sipas gjasave, rreth viteve 1980, dy njerëz të çuditshëm mbritën nga shumë larg dhe arritën aeroportin e Rinasit. Aty u pritën nga një kolon të shoqëruar me disa makina të shtetit, madje edhe me polici. Dhe pasi shkuan në Tiranë, u vendosën në Hotel Dajdi. Nuk qëndruan shumë, rreth 2 orë. Dhe aty ishin të shoqëruar nga shërbimet sekrete. Pas asaj atij dialogu, shkuan drejt Pogradecit. Dhe tregohet që në Pogradec morën diçka tepër të rëndësishme, diçka që gjendej, pra që ishte gjetur nën ujërat e Ohrit. Askush nuk e di se çfarë ishte. Të paktën nga çfarë tregon ky ish zyrtari. Ndërsa doktori ka një ide që nuk mund ta themi, sepse është vetëm një ide. Dikush nga ju do thotë, po mirë, është vetëm një ide, ne mund ta themi. Nuk mund, se është tepër te i kalon çdo imagjinat. Megjithatë, pse po e përmend këtë? Sepse pikërisht para disa viteve, eksaktësisht aty në Ohër, u zbulua, jo vetëm nga arkeologjia shqiptare, por edhe ajo botërore, dhe u vërtetua shkencërisht që nën liçenin e Ohrit gjendet një nga vendbanimet më të vjetra të Evropës, mos të themi dhe më i vjetri. 8.000 vjeçar. Atëre lind pyetja, mund të kenë lidhje të dyja këto histori? Pra, zbulimi u bë më vonë, sepse zbulimi është bërë tani. Zbulimi që ai vend i përket një periudhe shumë të lashtë. Pra, një periudhe ku ende në vendet e tjera jetoni në përguva, ndërsa në liçenin e Ohrit kishin ndërtuar, pra ato gjetje që janë bërë aty, ishin ndërtesa, pra janë ndërtesa të bëra me dru. Dhe e çuditshmja e kësaj është që ai vend kishte një emër. Dhe ai vend, përveç se zhvillimit, mund të kishte, ashtu siç e kanë vërtetuar edhe gjeologët, jo vetëm arkeologët, por edhe gjeologët, sepse aty ka disa zona ku mendohet që liçeni i Ohrit është të paktën 1 milion vjeçar, të paktën kështu thuhet. Dhe po thoshja që tregohet që gjithë në qoftë se ka patur një vendbanim, ka patur edhe një emër ky vendbanim. Dhe pyetja është, a do gjendet ndonjëherë ky emër, ose nëse do të gjendet, çfarë emri mund të ketë? Pra, çfarë mund të sjellë ky zbulim në qoftë se do bëhen zbulime të tjera? Jam shumë kurioz, sepse unë do të dëshiroja që atëherë që kam biseduar me disa, edhe me doktorin, për të kuptuar se çfarë emri mund të ishte, do të dëshiroja që ta thosha që atëherë, sepse në qoftë se me të vërtet ai vend mban atë emër, pra atë që pretendohet, gjithë historia e njerëzimit përmbyset. Po e them me të vërtet këtë. Nuk është një shaka. Bile do t'ju them, në pranë Fterrës, nga vitet 1964-1965, tregohet se janë gjetur disa dorëshkrime shumë të vjetra, por të bëra në lëkurë gomari, disa prej tyre se ishin mbledhur në një vend, tregohet që dikush i mbante aty. Dhe disa prej tyre ishin të skalitur në gur, pra 2 gur të skalitur me disa fraza, disa
shkronja që askush nuk mund të di deshifronte. Bile thuhet që tuajt, edhe pse i morën këto, nuk din t'i deshifrojnë, sepse është e vetmja mënyrë me gjuhën e vjetër ilire, që tregohet që është ajo etruske. Dhe njëri nga këta tregon, pra nga ata që kanë qenë prezent në atë kohë, tregon, thash, këto do t'i marrim si teori konspirative, thjesht po e diskutojmë mes nesh. Njëri nga këta tregon që pikërisht aty nga Fterra kanë qenë nga familjet më të rëndësishme, bile si tregonte edhe Maksim Zotaj, nga Fterra ishte një fëmijë, le të themi, i gjeneratave të një familje nga Fterra, edhe Napoleon Bonaparte. E di që shumë prej jush tani do fillojnë do qeshin, apo do fillojnë të na kritikojnë. Por ç'është e vërteta, nuk e them vetëm unë këtë. Me një fjalë që ta përmend, e përmendin edhe të tjerë, që tregohet që Napoleon Bonaparte kishte origjinë jo vetëm shqiptare, por thuhet pra nga Fterra, dhe ishte kjo arsye që ai nuk donte që ta prekte Shqipërinë. Bile në disa raste thuhet që e ka mbrojtur. Megjithatë, tregohet që pikërisht në atë zonën e Fterrës deri poshtë, kanë gjetur disa dorëshkrime të vjetra. Bile dorëshkrimet më të vjetra, akoma më të vjetra, janë të periudhës 6000 vjeçare, të paktën kështu tregohet, siç na e thotë edhe Mauro Biglino, të një gjuhe, siç e tregon ai, shumë të lashtë, një gjuhë shumë e lashtë që nuk ka lidhje, siç thot Mauro Biglino, dhe as me një gjuhë të folur. Pse po e them këtë? Sepse tregohet që gjuha e përdorur dikur, ose shkrimi i përdorur dikur, ishte pikërisht etruskja, pra nga ilirët. Në fakt, ka disa gjurmë të vjetra që e vërtetojnë këtë. Megjithatë, është ende për ta studiuar. Por në qoftë se do të lidhet, sepse ky është problemi kryesor, në qoftë se do të lidhet gjuha etruske me Ilirin dhe shqiptarët, atëre çdo gjë ndryshon. Dhe pikërisht ato shkrime që po themi, të marra që atëherë, pra edhe ajo diçkaja që kanë marrë në liçenin e Ohrit, por edhe shkrimet që thash të skalitura në gur apo në për disa libra të vjetër të shkruara me lëkurë gomari, ndryshojnë njëherë për gjithmonë historinë, sepse do të kuptohet qartë që këto shkrime ishin të popullit ilir. Megjithatë, unë doja që ta diskutonim së bashku, sepse ndonë se kanë kaluar shumë vjet, unë mendoj që ka informacione që mund të na çojnë në rrugën e duhur, dhe do të na pëlqente, asgjë më tepër, do të na pëlqente që historia të shkojë në vendin e vet. Dhe pikërisht për këtë do të dëshiroja që në qoftë se dikush ka informacione, së pari njëherë ta shpërndani këtë video në mënyrë që ta shohin sa më shumë, dhe ndoshta dikush ka informacione më të tepërta se ato që ne njohim, dhe kështu që duke diskutuar së bashku, ndoshta arrim më pranë së vërtetës. Megjithatë, dua t'ju kujtoj edhe një herë, ta përsëris, në liçenin e Ohrit gjendet një vendbanim, i cili është një nga më të vjetrit në Evropë, mos themi dhe në botë, 8000 vjeçar. Dhe në qoftë se gjenden ose i gjendet emri, përveç se atësaj që mendohet që në qoftë se gjendet emri, do të ndryshoj rrjedhën e historisë së njerëzimit, të çdo shqiptari, jo vetëm njerëzimit. Pres komentet tuaja, kalofshi bukur.